Good morning, everybody. Mirëmëngjes të gjithëve. Nderuar zoti kryeministër, ministra, miq të nderuar zonja dhe zotrinj. Jam shumë i kënaqur që t'ju uroj mirëseardhjen në vendet e pusit Shpirag të Bllokut 4 dhe për të nënshkruar marrëveshjen e rëndësishme ndërmjet qeverisë shqiptare dhe shellit. Emri im është Jan Henk Krenamenburg dhe unë jam menaxheri i përgjithshëm për shellin në Shqipëri. Përpara do doja të jepja një panoramë të shkurtër të situatës, siç e dini dhe siç e shihni pas meje, siguria është shumë e rëndësishme për shellin. Dhe ne përpiqemi fort që të ruajmë objektivat tona që në rregullat e ruajtjes së jetës për të pasur asnjë dëmtim dhe asnjë rrjedhje, për të gjitha operacionet në të gjithë botën, çdo ditë dhe çdo vit. Për ne sot këtu, kjo do të thotë që do doja t'ju kërkoja që të qëndroni në zonat e përcaktuara. Jam i sigurt që askush nuk do të dalë nga kjo çadër për shkak edhe të kushteve të motit. Janë persona të dizenjuar të cilët do t'ju udhëheqin, të orientojnë ju dhe automjetet tuaja që ju të largoheni në mënyrë të sigurt. Nëse ka një emergjencë, që jam i sigurt që nuk do të ketë, gjithsesi janë marrë masa këtu jashtë për të evakuuar në mënyrë të sigurt, dhe së fundmi jini të kujdesshëm. Ka kamera, ka kablo, pra jini të kujdesshëm për të parë se ku kaloni. Në rast se dikush ka një aksident të vogël, ka persona këtu të cilët janë në gatishmëri, ekipe mjekësore të cilat mund të ndihmojnë në rast këtyre lloj nevojave. Pas fjalimeve do të kemi disa pije të lehta në banketin që kemi këtu pas, dhe më pas zoti kryeministër, zoti ministër dhe unë ne do të bëjmë një vizitë në terren nëse do të jetë koha që do të na lejojë. Ju uroj përsëri pra mirëseardhje në zonën ku ne operojmë, pavarësisht kushteve të motit. Sigurisht që jemi ndjerë shumë të mirëpritur kur kemi ardhur në Shqipëri në vitin 2012. Ka qenë një udhtim i gjatë, ka qenë një udhtim shumë bashkëpunues me qeverinë shqiptare dhe mezi pres që për privilegjin që ne kemi, pra për të nënshkruar kontratën e parë ndërmjet shellit dhe qeverisë shqiptare që ne kemi negociuar së bashku. Thënë kjo, do doja t'ju prezantoja pra tani të jepja fjalën Ministrit të Energjisë dhe Infrastrukturës, zoti Damian Gjiknuri, për fjalën e tij. Representative million dollars that have been investing to explore petroleum in this area. And the second good event is that we are going to sign an agreement between Shell and the government of Albania that indicates the interest of the giant company. As it was mentioned, this is the first agreement. It's a good sign that the big investors trust the business environment in Albania, and the Albanian petroleum continues to inspire interest. And this is a very good news for the petroleum industry. Likewise, there is similar interest from other companies, and the presence of Shell in Albania and the purpose to continue the operation for searching for hydrocarbons has awakened the interest of other companies, which are welcomed, and it's understandable that we will do our best to welcome these companies so they can invest in Albania. Ndajin e aktorëve kryesor të naftës në botë. Operacionet hidrokarbure jo vetëm kanë rëndësi për fazën e parë për pjesën që investojnë, por mbi të gjitha ne shpresojmë që ky operacion i suksesshëm dhe vlerësimet e pritshme për këtë fushë nafte do ta kthejë Shqipërinë në një aktor
actor for the petroleum industry, not just in the region, but also further beyond. And edhe kjo kontratë e re që po nënshkruhet ka disa elemente shumë më të mirë se kontratat e mëparshme dhe këtu kemi pasi negociat gjatë, disa vjeçare me kompaninë Shell dhe të paktën kjo kontratë bën të mundur që nëse do të dalë naftë dhe naftë do të ketë edhe nga bloku 4, qeveria shqiptare që në fillim merr diçka nga fuqia e parë e naftës, gjë që s'ka qenë me kontratat e tjera dhe ne duam që këtë model më të mirë edhe për qeverinë shqiptare, por dhe për investitorët e huaj ta promovojmë edhe në fusha të tjera. Fusha interesi gjithmonë është i madh, ka gjithmonë tension dhe kjo duhet pranuar mes kompanive private të naftës dhe qeverive, sepse në fundit bëhet fjalë për pasuritë kombëtare, pa jo ne çka garantojmë është një mjedis shumë i sigurt për biznesin dhe fakti që jeni këtu është një konfirmim që Shqipëria po e bën këtë dhe patjetër ju jeni të mirëpritur ashtu siç thash dhe kompanitë tjera në fushën e eksplorimit të naftës. Kështu që ju uroj suksese dhe jam shumë i kënaqur që ky investim jo vetëm do të kontribuojë në pasurimin e kësaj fushë në kuptimin e marrjes të dhënave siç duhet, por do të kontribuojë direkt dhe në punësimin e njerëzve dhe ka një impakt direkt lokal në ekonomi, ashtu siç ka dhe në infrastrukturë, kur ju keni qenë një shembull i vërtet çka do të thotë investimeve në komunitet. Kështu që bashkëpunimi ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm me ju. Faleminderit shumë dhe ju uroj suksese në këtë ndërmarrje të re dhe jam i bindur që ju do t'ja dini sepse siç vetë më keni thënë, ky është akoma një nga operacionet më të rëndësishme që Shelli ka onshore në Europë dhe jam i bindur që Shelli nuk hedh investime dhe para kot. Faleminderit. Thank you. Mr. Minister Gjiknuri. Zoti Gjiknuri, siç e dini, kompania jon Shell është një kompani e përbashkët holandeze dhe britanike, për këtë arsye unë ftoj zonjën De Weert, e cila është ambasadorja e Mbretërisë Hollandes në Shqipëri për të thënë fjalën e saj. I nderuar kryeministër, ministër Gjiknuri, të dashur pjesëmarrës, përfaqësues të kompanisë Shell, realisht do doja që t'ju përgëzoja si kompaninë Shell dhe qeverinë shqiptare për arritur këtë marrëveshje për një kontratë të re. Është realisht një marrëveshje e rëndësishme në të cilën ju keni arritur, ashtu siç u përmend edhe nga ministri, sa më shumë investime direkte të huaja për Shqipërinë janë të mira për punësimin, për zhvillimin ekonomik, që kanë efekt të mirë pastaj edhe në shtetin e së drejtës. Ekonomitë kanë nevojë për një klimë të qëndrueshme, biznesi, parashikueshmëri dhe shërbime të besueshme. Dhe është gjithashtu e rëndësishme dhe për bashkëpunimin ndërmjet vendeve tona. Ne njohim njëri tjetrin më mirë. Ne në këtë mënyrë kuptojmë më shumë, afrojmë më shumë kulturat europiane jugperëndimore. Ky bashkëpunim është forcuar në vitet e fundit dhe ne jemi investitori i dytë në vend dhe Shell ka qenë një kontribues i rëndësishëm në këtë. Gjithashtu është rritur me 30% në 2 vitet e fundit. Ne shohim shumë mundësi ndërmjet Shqipërisë dhe Hollandës në bashkëpunim. Gjithashtu në turizëm, në energji, në bujqësi dhe në infrastrukturë. Personalisht jam shumë e kënaqur të shoh që kompanitë holandeze gjejnë rrugën drejt këtij vendi dhe do të vazhdojnë të punojmë si ambasadë që të ndihmojnë Shqipërinë dhe të monitorojmë rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian duke forcuar kapacitetet ndërmjet institucioneve publike dhe private në Shqipëri. Sigurisht që operacionet të mëdha të tilla kërkojnë një qeverisje të mirë. Është e padiskutueshme, ju do të vazhdoni punën tuaj në vendin tuaj, do të bëni vlerësime të detajuara të ndikimit dhe të mjedisit, prandaj është e rëndësishme që të keni kompani të mira që punojnë këtu. Gjithashtu e di mirë që në Berat Shelli ka edhe programe të përgjegjësisë së korporatave. Ata ofrojnë trajnime të gjuhës, trajnime të ndryshme për komunitetin. Dhe kjo është ajo që ndihmon gjithashtu për të krijuar punësimin lokal dhe për të parë zhvillim të dukshëm edhe këtu në terren. Pra është shumë mirë të dimë që edhe popullata lokale përfiton në këtë drejtim. Do doja që t'ju përgëzoja edhe një herë dhe t'ju uroja shumë suksese në këtë fazë të re. Faleminderit.
Faleminderit zonja ambasadore, tashmë do të ftoja zëvendës ambasadorin e ambasadës së Mbretërisë së Bashkuar, zotin Melbourne. Mirëmëngjes të gjithëve. Emri im është Sean Melbourne. Unë jam i ngarkuar me punë në ambasadën e Mbretërisë së Bashkuar, shkëlqësia juaj kryeministër, ministër Gjiknuri, të ftuar zonjat e zotrinj. Jam shumë i kënaqur që jam ftuar këtu në mëngjes për të dëshmuar nënshkrimin e një kontrate të re të eksplorimit ndërmjet qeverisë shqiptare dhe Shellit. Kompania Shell, një kompani anglo-hollandeze, është një nga investitorët më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm në Shqipëri. Ky nënshkrim i kësaj kontrate përfaqëson, mendoj, një demonstrim të qartë të angazhimit të kompanisë Shell në Shqipëri dhe është diçka që qeveria e Mbretërisë së Bashkuar e mirëpret me shumë ngrohtësisht. Eksplorimi i hidrokarbureve është një biznes jo i pakushtueshëm. Teknologjia është nevojitur që të nxjerrë, kërkohet që të ketë krah pune të trajnuar, të aftësuar. Vendimet të kurajoze, biznesi duhet të merren ndonjëherë për të filluar apo për të vazhduar për të eksploruar dhe shumë shpesh kemi një kosto të madhe. Gjithashtu, eksplorimet duhet të menaxhohen në mënyrë të kujdesshme. Zonjat e zotrinj, ka prova të forta për të mbështetur këndvështrimin se është investimi privat, ai që e sjell rritjen ekonomike, si në Europë edhe më tej, por qeveritë më të ndihmojnë duke krijuar dhe duke nxitur mjedisin e biznesit për t'i dhënë mundësi biznesit që ai të lulëzojë. Burokracia duhet të reduktohet për sa është e mundur dhe një balancë e vërtet e duhur duhet të vendoset ndërmjet investimit dhe fitimit. Siguria e kontratës është gjithashtu me shumë rëndësi të madhe, sepse krijon bazën për të gjithë vendimet madhore të biznesit. Qeveria shqiptare po merr hapa kurajoze për të përmirësuar mjedisin për biznesin nëpërmjet programit të saj të gjithëpërfshirës pra të reformës në drejtësi. Mbretëria e Bashkuar po ndihmon me anë të ndihmës bilaterale dhe organizatave siç është edhe Bashkimi Evropian për të ndihmuar autoritetet shqiptare për të reformuar legjislacionin dhe rregullat e saj ligjore sa i takon sektorit të naftës dhe të energjisë, me synimin për ta bërë Shqipërinë akoma një vend edhe më të mirë për të bërë biznes. I uroj këtij investimi dhe kësaj sipërmarrje të gjitha sukseset. Faleminderit. Shumë faleminderit. Dhe tani kam kënaqësinë që të prezantoj zotin Max Browers, i cili është zëvendës president për eksplorimet për Europën dhe CIS-ën për kompaninë Shell. Mirëmëngjes, zoti kryeministër, ministra, miq të nderuar, zonja dhe zotrinj. Jam vërtet shumë i kënaqur që jam këtu me ju tek pusi Shpirag 4 për të dëshmuar firmosjen e një marrëveshje të rëndësishme ndërmjet Shellit dhe qeverisë shqiptare. Kam qenë në Shqipëri disa herë dhe sa herë që kam ardhur, unë jam impresionuar me përmirësimet dhe progresin që shoh në këtë vend. Gjithashtu Shell do që të luaj rolin e saj në avancimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Le të reflektojmë vetëm për një moment, siç jeni në dieni, mjedisi makroekonomik në industrinë e naftës në 2 vitet e fundit nuk ka qenë e lehtë. Edhe gjatë këtyre viteve, Shell ka vazhduar të investojë në Shqipëri. Dhe pse i bëjmë ne këto investime? Ndërkohë që ne i bëjmë ato, është shumë e rëndësishme për ne që të gjitha aktivitetet tona të jenë të sigurta. Dhe këto aktivitete që ne zhvillojmë këtu janë një provë e qartë për këtë. Për të mbrojtur punonjësit, kontraktorët dhe komunitetit përreth. Mund të shihni për shembull që në vendin këtu pas nesh se sa theks i është vendosur këtyre aspekteve dhe ne inkurajojmë të gjithë punonjësit tanë
dhe kontraktorët tanë që në çdo kohë të ndërhyjnë nëse ata shikojnë diçka që është e pasigurt. Ne realisht duam të krijojmë një kulturë e cila kujdeset, ku ne kujdesemi për njëri tjetrin, kujdesemi për mjedisin, e cila është në bazë, është e rrënjosur tek stafi ynë dhe të kontraktorët tanë. Nëse ne bëjmë biznes në çdo vend të botës, ne kemi disa vlera udhëheqëse. Këto janë ndershmëria, integriteti dhe respekti për njerëzit. Dhe kjo është diçka që ne gjithashtu duam të vazhdojmë ti kemi këtu si vlerat tona thelbësore në aktivitetet tona në Shqipëri. Dhe unë mezi pres që të përparojmë me aktivitetet tona këtu në një mënyrë shumë konstruktive dhe të ndajmë këto vlera me qeverinë shqiptare. Nënshkrimi i bllokut 4 është shumë i rëndësishëm, ashtu siç u përmend është kontrata e parë ndërmjet qeverisë shqiptare dhe kompanisë Shell. Dhe nuk ka qenë e lehtë, për të qenë sinqert, është dashur shumë punë, shumë përpjekje nga Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Ministria e Drejtësisë, regulatori dhe Shell dhe shumë persona të tjerë në të gjitha këto institucione për ta bërë këtë kontratë realitet. Në fillim është bërë një vlerësim i tenderit, ka pasur 2 vite më pas të negocimit për të arritur në këtë pikë. Dhe gjithë kjo punë e madhe tani konkludohet me nënshkrimin e kësaj marrëveshje. Dhe ky dokument do të parashikoj se si ne do të punojmë së bashku dhe të gjithë këto palë të ndryshme. Shpresojmë në dekadat që do të vinë. Do doja të theksoja, të falenderoja edhe një herë të gjithë ata persona që kanë kontribuar në këtë rezultat të rëndësishëm. Gjithashtu është e rëndësishme të kemi parasysh që me nënshkrimin e kësaj marrëveshje do të filloj puna e vërtet, puna e vështirë duhet filloj. Fazat e para të kësaj do të jenë në fakt përgatitja dhe planifikimi i fushatës për të kuptuar më mirë potencialin e nënsipërfaqes, bazuar në rezultatet. Ne pastaj do të kalojmë tek eksplorimi dhe shpimi, dhe nëse eksplorimi dhe shpimi janë të suksesshëm, atëherë do të jetë fillimi i investimeve të rëndësishme ekonomike dhe infrastrukturore, dhe të realishtme të krijojnë pastaj përfitime ekonomike në të gjithë vendin. Megjithatë, ndikimi në komunitet është më i gjerë se kaq. Qasja e Shellit për investimin social është për të kuptuar kontekstin social, për të investuar me politikat sociale, përfshirë mundësi si edukimi, aftësitë, shëndetësia apo nevojat e tjera të komunitetit. Po më lejoni që të kthejmë shkurtimisht edhe kontratave që ne do të nënshkruajmë. Natyra e kontratave me ndarje prodhimi, siç është marrëveshja jonë me qeverinë shqiptare, kërkon që investitori, që në këtë rast është të Shelli, të investojë fillimisht shumë para, përpara me një risk të madh financiar. Dhe nëse investimi do të jetë realisht i suksesshëm, atëherë përfitimet do të jenë qartazi për të ndarë me qeverinë shqiptare, me Shellin dhe me komunitet dhe me njerëzit. Mendoj se është shumë e rëndësishme që ne të kemi parasysh atë që ne do të bëjmë këtu në këto momente së bashku. Mendoj që është një oportunitet shumë i madh për të gjithë ne këtu për bashkëpunimin ndërmjet kompanisë Shell dhe qeverisë shqiptare. Është një vazhdim fantastik i një bashkëpunimi edhe për atë që ne duam të bëjmë në kontekstin më të gjerë, sepse tekst dëshiron që të ndihmojë qeverinë shqiptare me ndërtimin e mëtejshëm të industrisë së energjisë në këtë vend. Dhe për këtë ne do të vazhdojmë të inkurajojmë qeverinë shqiptare që të vazhdojë të investojë në një mënyrë shumë transparente, politika transparente, robuste dhe të qëndrueshme për të siguruar që ne të kemi një industri të suksesshme, ndërsa ne ecim përpara. Për ta përmbyllur, jam shumë i kënaqur që ne jemi në këtë moment dhe jam shumë i kënaqur për nënshkrimin e kësaj kontrate dhe i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar për të arritur në këtë pikë. Me këtë, edhe një herë, ja kaloj fjalën kolegut tim. Jan Henk. Faleminderit Max. Tani është kënaqësia dhe nderim që të ftoj
shkëlqësinë e tij kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama. Legjenda thot që mali i Shpiragut me 23 brinjët e tij të murme është krijuar nga dy luftimet që kanë bërë dy vëllezër, Shpiragu dhe Tomori, për një vajzë Kalan. Nga goditjet me shpatë Tomorit, Shpiragut i dolën brinjët. Dhe ndërshekuj, kjo zonë është njohur për trashëgiminë e saj kulturore, por edhe për pasuri të panumërta natyrore, shumica e cilave njësoj si vetë legjenda e malit qëndrojnë të fjetura. Dhe e tillë është edhe rezerva e jashtëzakonshme me naftë që besohet se fsheh nën toka e Shpiragut, një rezervë që mund të transformoj një herë për gjithmonë të ardhmen jo vetëm të kësaj zone, po të krejt Shqipërisë. E prandaj dhe dita e sotme është një ditë e shënuar në rrugën drejt të ardhmes. Marrëveshja me kompaninë Shell konkretizon një interes më shumë se 20 vjeçar që kur Shelli u shfaq për herë të parë në vendin tonë në vitin 1994 për të larguar pas trazirave të 3 viteve më pas. Dhe rikthimi i Shellit, një kompani me 30 herë më shumë të ardhura vjetore se prodhimi i përgjithshëm kombëtar i Republikës së Shqipërisë, tregon qartësisht se sot ne me drejt jemi të gëzuar dhe shpresplot për të ardhmen e sektorit të naftës dhe të gazit në vendin tonë. Dhe si kundër vetë miqt, sepse jemi bërë miq për gjatë një negociate shumë të gjatë, më shumë sa 2 vjeçare, të kompanisë Shell e kanë bërë me dije, ndërkohë që kanë ndërprerë në tërësi programet e tyre të eksplorimit për shkak të rënjes drastike të çmimit naftës në bursat botërore, në Shqipëri, jo vetëm që nuk kanë ndalur me blerjen e kompanisë Petromanas, por na janë prezantuar me kërkesën për të nënshkruar të parën kontratë të drejt për drejt mes tyre dhe qeverisë së Shqipërisë. Dhe dua t'i falenderoj sot, sepse në negociatat e gjata kanë pranuar një ndryshim të rëndësishëm në qasje të qeverisë shqiptare në këto marrëveshje, dhe vetëm kaq, po kanë marrë përsipër edhe investimet konsiderueshme për përmirësimin e jetës komunitetit së kësaj zone. Plani i investimeve sociale të Shellit parashë investime për arsimin profesional, sigurinë rrugore, shërbimin shëndetësor parësor dhe mbështetje për zhvillimin e bizneseve të vogla në këtë zonë. Natyrisht që Shelli nuk e bën këtë nga ndonjë dashuri nën tereziane për Shqipërinë, por si pjesë e vizionit vet të
zhvillimit dhe i inkurajuar patjetër nga të dhënat e eksplorimeve të fundit dhe treguesit për një rezervë të re nafte që është pa diskutim më e madhja e zbuluar deri më sot në Shqipëri dhe që presim me padurim të mësojmë se sa e komercializueshme do të jetë, shpresoj deri në fund të këtij viti. Kjo marrëveshje është e rëndësishme për qeverinë shqiptare sepse i transmeton publikut edhe një shprehje të vendosmërisë son për të ndryshuar qasjen në marrëdhëniet me kompanitë që shfrytëzojnë burimet tona natyrore dhe përbën një ndarje nga koha kur buxheti i shtetit përfitonte prej tyre vetëm rentën minerare. Tani më kemi një marrëveshje që është një garanci e qartë dhe afatgjatë për përfitim reciprok, patjetër në interes të kompanisë, por dhe në interes të popullit shqiptar. Siç e tha ministri, marrëveshja që do të firmoset pas pak është rezultat i një procesi interesi të ndërsjellët dhe nga ana tjetër edhe një këmbgulje të ndërsjellët për të arritur në një proces ku jo vetëm garantohen përfitimet reciproke, por edhe sigurohet gjenerimi qysh në vitet e para i qindra vendeve të punës, ndërkohë që tërësia e projektit vlerësohet të ketë një impakt me një rëndësi të jashtëzakonshme në ekonominë shqiptare. Me nënshkrimin e kësaj marrëveshje 3 për Bllokun 4, ne i hapim rrugë një investimi të ri dhe të konsiderueshëm të huaj në territorin e vendit tonë. Dhe shpresojmë që duke qenë se kjo marrëveshje e rrit edhe më shumë praninë e Hollandës si një vend prej ku vjen edhe një sasi e konsiderueshme investimesh të huaja, kjo do të vlejë që në Hollandë Shqipëria të shikohet e plot ashtu siç është, dhe jo e pjesshme, a thua se këtu nuk ka asgjë tjetër përveç krimit organizuar. Në fakt, siç mund ta dëshmojnë edhe miqtë tanë të Shellit, Shqipëria sot në raport me të shkuarin e të largët garanton qartësi, transparencë dhe drejtësi në marrëdhëniet mes qeverisë dhe investitorëve të huaj. Dhe nga ana tjetër, prania e një kompanie si Shelli përbën një arsye më shumë për kompanitë e tjera për ta parë Shqipërinë jo siç përshkruhet në media të ndryshme në Europë apo siç e dëshirojnë eksponent të forcave të ndryshme politike që janë kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian, por si një vend ku përderisa investon Shelli, mund të investojë kushdo. Përderisa Shelli gjen një atmosferë shumë miqësore për të bërë biznes, këtë atmosferë mund ta gjejë kushdo. Përderisa Shelli
nuk e bën Shqipërinë pjesë të strategjisë së detyruar nga rënia e çmimit në bursë për ndërprerje programet e veta të eksplorimit, por vazhdon ta përfshijnë programet e veta të eksplorimit, kushdo mund ta shohë Shqipërinë po njësoj si një vend oportunitetesh të shumta. Përfshirë patjetër edhe vetë sektorin e naftës, ku siç e nënvizoi ministri, ka ende shumë për të eksploruar dhe ka ende shumë për të zbuluar pas këtij zbulimi shumë të rëndësishëm që presim me padurim të provohet edhe i komercializueshëm. Nuk dua të zgjatem më tutje me përpjekjet tona për ta futur të gjithë sektorin në shinat e një zhvillimi të qëndrueshëm, me kuadrin ligjor bashkëkohor për sektorin që është tani më i ndërtuar, me punën e bërë për të ngritur një infrastrukturë përshtatshme për zhvillimin e sektorit, dhe me sfidat patjetër që kemi ende përpara dhe që janë shfaqur edhe sfundmi, qoftë në formën e një shqetësimi serioz, siç është ai i vijimit normal të punës së kompanisë Armo, qoftë në formën e domosdoshmërisë për të reformuar Alpetrolin dhe qoftë patjetër edhe në formën e nevojës jetike për të garantuar balancën midis gjithë kësaj përpjekje për zhvillim dhe qëndrueshmërisë së mjedisit. Duke e mbyllur, unë dua të sjell në vëmendjen e të gjithëve, dhe nuk e di nëse ky është një informacion i ri për miqtë tanë të shellit tut pranishëm, se këtë vit bëhen 100 vjet nga zbulimi i parë i rezervave të naftës në Shqipëri nëpërmjet shpimit në zonën e Drashovicës, të një pusi nga ana e specialistëve dhe punonjësve italianë në vitin 1918. Historia e përpjekjes për të zbuluar naftë është 100 vjeçare, por pa diskutim kjo pasuri e jashtëzakonshme nuk e ka pasur ende impaktin që duhet dhe mund të kishte, e duhet dhe mund të ketë në jetën e popullit tonë. Dhe ky është qëllimi ynë madhor, që t'i hapim rrugë këtij impakti. Dhe kjo është edhe substanca e marrëveshjes që ne nënshkruajmë sot me Shellin, e cila shënon marrëveshjen e parë në rrugën e një qasje të re, ku shqiptarët nuk janë më spetatorë që jetojnë apo që përfitojnë thjesht një rent, po janë bashkë përfitues të proceseve të eksplorimit. U deshën 100 vjet që të përmbushej profecia e gazetës Le Petit Parisien, e cila në vitin 1925 shkruante pikërisht duke u nisur nga pasuritë tona natyrore dhe nafta në veçanti. Të mëdhenjt, qofshin këta amerikan, anglez, francez apo të tjerë, do të vinë në Shqipëri për të shndruar në partner për një zhvillim afatgjat të atij vendi të varfër. Dhe sot kemi britanik dhe holandez
më të mirën që mund të gjenim, njësoj si të kishim një skuadër të përbashkët të Ajaxit, Amsterdamit dhe Manchester City të sotëm, që do ishte absolutisht e pathyeshme në të gjitha sfidat e ligës së kampionëve. Shumë faleminderit për praninë tuaj dhe le të urojmë së bashku që fundi i vitit do na japi edhe përfundimet e shumë dëshiruara dhe çka Shpiragu ka mbajtur për kaq shumë shekuj në barkun e tij do të bëhet pasuri e prekshme e popullit shqiptar dhe nuk diskutohet, edhe arsye që ju të keni bilance edhe më shumë se sa sot, me shpresën që sidoqoftë fitimet tuaja nuk do jenë 30 herë më shumë se sa prodhimi ynë i përgjithshëm kombëtar, po që edhe faljush ne do ta ngushtojmë këtë raport. Faleminderit. Shumë faleminderit zoti kryeminist për këtë fjalë të këndshme dhe interesante. Do të vazhdojmë historinë historinë 100-vjeçare të eksplorimeve në Shqipëri. Do doja të vazhdoja me nënshkrimin zyrtar të kontraktës të ndarjes të prodhimit të bllokut 4. Për këtë doja të ftoja zotin Qeverinë që të bashkohet me mua në tryezë dhe për të vazhduar me nënshkrimin.